Gazetari Shkumbin Kajtazi ka lëshuar një deklaratë që ka ngjallur debat në opinionin publik shqiptar, duke sugjeruar se ish-presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, mund të synojë në të ardhmen postin e presidentit të Shqipërisë. Kjo deklaratë vjen në një kohë kur Thaçi po përballet me proces gjyqësor në Hagë, ndërsa vetë ka deklaruar se është tërhequr nga gara aktive politike. Në një intervistë të dhënë për gazetën gjermane, për gazetarin Michael Martens, Thaçi u shpreh se pret drejtësi nga procesi që po zhvillohet ndaj tij, duke theksuar se aktualisht nuk është i fokusuar në angazhime politike. Megjithatë, deklaratat e Kajtazit sugjerojnë një tjetër skenar për të ardhmen e tij. Duke folur në emisionin televiziv në Klan Kosova, Kajtazi u shpreh se Thaçi nuk pritet të qëndrojë pasiv pas përfundimit të çështjes ligjore dhe mund të rikthehet në skenën publike në një rol të ri përtej politikës tradicionale partiake. Sipas tij, ish-presidenti mund të shfaqet si një figurë unifikuese për shqiptarët, duke kapërcyer ngjarjet e zakonshme politike. Nuk është ndonjë çudi. Vitet e fundit kemi parë një afrimitet të figurës së Thaçit në Shqipëri, veçanërisht nga kryeministri Rama, deklaroi Kajtazi, duke nënvizuar se kjo mund të ketë qenë pjesë e një përgatitjeje të heshtur për një rol të ardhshëm institucional në Shqipëri. Ai shtoi se një zhvillim i tillë mund të ndodhë pas përfundimit të mandatit të presidentit aktual të Shqipërisë, Bajram Begaj, i cili pritet të mbyllet vitin e ardhshëm. Sipas Kajtazit, kjo do të përkonte me një moment të rëndësishëm për vendin, duke qenë se Shqipëria synon integrimin në Bashkimin Evropian. Në këtë kontekst, ai e sheh të mundur që një figurë si Thaçi të shërbejë si simbol i bashkimit kombëtar, duke forcuar lidhjet mes shqiptarëve në rajon dhe duke reflektuar një qasje më gjithëpërfshirëse në politikën shqiptare. Megjithatë, një skenar i tillë mbetet në nivel spekulimi dhe nuk është konfirmuar nga vetë Thaçi apo nga faktorë zyrtarë politikë në Shqipëri. Për më tepër, zhvillimet e ardhshme në procesin gjyqësor në Hagë pritet të kenë ndikim të drejtpërdrejtë në çdo angazhim të mundshëm publik apo institucional të ish-presidentit të Kosovës. Deklarata e Kajtazit ka hapur diskutime të shumta, duke nxitur reagime të ndryshme në publik dhe në qarqet politike, ndërsa mbetet për t'u parë nëse një ide e tillë do të marrë formë konkrete në të ardhmen.